Rikonstruksioni i rrugëve pa cilësi, mos përfshirja e qytetarëve në dëgjesat publike për punimet në infrastrukturën e qytetit, si dhe mungesa e korsive të biçikletave, ka bërë që të reagojnë sot aktivistët e qendrës Durrësi Aktiv në qytetin bregdetar. Aktivistët u mblodhën në sheshin pranvera, ku aktualisht është duke u punuar për rikonstruksionin e këtij aksi rrugor. Aktivistët u shprehen se punimet janë zvaritur, pasi duhet të kishin përfunduar që në muajin gusht dhe ende nuk kanë përfunduar. Aktivisti Gert Keçi u shpreh se Durrësi Aktiv është drejtuar disa herë Bashkisë së Durrësit dhe Fondit Shqiptar të Zhvillimit, që është dhe financuesi i këtij projekti për mungesën e korsive të biçikletave. Ne si përfaqësues të qytetarëve të grupimit Bicycle Durrës, që advokojmë tek pushteti vendor që të krijojë infrastrukturën të dedikuar të përdoruesve biçikletave, në datën 6 maj kemi dërguar një kërkesë zyrtare Bashkisë së Durrës dhe Fondit të Zhvillimit dhe Fondi Shqiptar të Zhvillimit, duke kërkuar të përfshihet tek investimet e reja korsit e biçikletave. Ndërsa, Livia Kreko, një tjetër aktiviste Durrësit Aktiv, solli në vëmendje numrin e lartë të aksidenteve në Durrës, ku viktimave të plagosur kanë qenë dhe përdoruesit e biçikletave. A e dini se vetëm në 6 muajt e parë të vitit 2020 në Durrës u shënuan 70 aksidente, me 61 të plagosur lehtë, 11 persona të plagosur rënd dhe 15 raste të humbjes së jetës. Edhe sa përdorues biçiklete duhet të vdesin që Bashkia Durrës të zgjohet dhe të marrë masa për t'i mbrojtur. Ne kërkojmë që nga sot Bashkia, duke nisur nga ky investim, të marrë masa më njëherë për të ndërtuar pista dedikuar biçikletave. Ndërsa Claudio Hyseni, drejtor ekzekutiv i qendrës Durrësi Aktiv, u shpreh se Bashkia duhet të marrë masa që në çdo rrugë të re të vendos korsitë e biçikletave dhe për këtë i është drejtuar disa herë asaj. Jam pjesëtar i grupimit ose i grup aktivistëve të biçikletave në qytetin e Durrësit për më shumë se 5 vitesh dhe e kemi bërë thirrje Bashkisë Durrës, thirrje të përsëritura për të mbarë masa në shtimin e infrastrukturës dhe korsive të biçikletave. Kjo është një protestë që bëhet në Londër, është një protestë e marrë në vendet më të mëdha europiane dhe që simbolizon aksidentet dhe njerëzit që kanë vdekur në aksidentet rrugore. Kërkojmë që institucionet e përgjegjëse, Bashkia e Durrësit dhe gjithë investimet të përfshin korsi biçikletash në rrugët, në akset kryesore të qytetit. Kjo është një protest simbol për gjithë viktimat që kanë rënë në aksidentet rrugore në qytetin e Durrësit. Aktivistët improvizuan më pas skena aksidentesh me biçikletë, duke ushtrirë masivisht në rrugë.